Abuzimi dhe mashtrimi publik, si tipari i Edi Ramës, u shfaq edhe me përpjekjen e tij për të deformuar deklaratat e kryetarit të PPS, zotit Weber. Një akt skandaloz e pa precedent, kur një kryeministër, përmes zëdhënësit të tij, tashmë të certifikuar si shpifës, shtrembëron e manipulon një bisedë duke urrekur të ndërtojë një realitet që nuk ekziston. Kjo e ka detyruar zotin Weber të përgënjeshtrojë publikisht deklarimet e rreme të zëdhënësit të Ramës. Manipulimet e Ramës në funksion të propagandës së tij janë tregues i politikës aspak serioze dhe amatorizmit në ndërtimin e raporteve me partnerët tanë të rëndësishëm europianë.